Inspektorati i policisë së Kosovës në bashkëpunim me përfaqësues të qeverisë së Kosovës mbajti një takim me institucionet publike të Ferizajt për t'i njoftuar zyrtarët dhe qytetarët e kësaj komune për punën që po bën ky mekanizëm mbikëqyrës i policisë së Kosovës. Nëse ne përmes këtij komunikimi dhe përmes këtij bashkëpunimi ndër institucional dhe bashkëpunimi drejt për drejt me qytetarin, besoj që kjo na jep neve një shtysë edhe një ndihmë shumë të madhe në punën tonë për ditëshme të cilën ne e bëjmë. Ne si Inspektorat Policor i Kosovës fillimisht dëshiroj të mos shkurt të them disa fjalë se kush jemi ne. Jem në institucionin pavarur ekzekutiv që jem pavarur nga policia Kosovës, që si mandati juni kryesor është ta mbikëqyrë në punën e policisë Kosovës, dhe mandatet kryesore kemi hetimin dhe inspektimin përmes të cilave ne bëjmë kryejmë anë mbikëqyrje. Qëllimi kryesor i këtij takimi sot ka qenë që ka qenë një ndër objektivat kryesor përmes planit strategjik që ne e implementojmë është që shërbimet tona t'i afrojmë sa më afër qytetarit. Në mënyrë që qytetarit t'jetë informuar në mënyrë drejt lidhur me mundësitë që i ka që sigur ne të mund punë më mirë, ashtu edhe policia Kosovës të ngritë cilësinë akoma më të mirë. Në këtë takim ishte edhe zëvendës ministri i Ministrisë së Punëve të Brendshme Nahat Mustafa, i cili u shpreh ministria e tij po ndërton një urë respektin të ndërsjell ndërmjet policisë dhe inspektoratit në mënyrë që këto institucione të kryejnë detyrat që u takojnë. Ai rikujtoi se inspektorati i policisë është ngritur me ndihmën e shtetit amerikan. Dhe në këtë drejtim janë duke u punun në ngritjen e performancës të policëve të inspektoratit në mënyrë që të arrijnë ato standardet çfarë i kanë edhe inspektoratet e tjera. Natyrisht, numri i inspektorëve që hetus në inspektorat tani për tani nuk është i mjaftueshëm në raport me numrin e policëve që e kemi, sepse dikun mesatorja nga raportet që i kemi parë, kemi një inspektor për 160 policë ose një inspektor për 32.000 qytetarë që është më e vogël se sa standardet që i kanë edhe shtetet fqinje dhe mos flasim për shtetet evropiane. Dhe po besojmë shumë shpejt që ne numrin nga 56 hetus që janë në inspektorat do të angrismi në 75, që do të thotë që do të bijmë në standardin e rajonit ku një inspektor tjetë përgjegjës për hetimin e rreth 120 policëve. E kryetari Ferizajt Muharrem Sfarça tha se takimet që kanë të bëjnë me sundimin e ligjit janë gjithmonë të rëndësishme, sidomos për neve që jemi shtet i ri. Komuna e Ferizajt po bën gjithçka që është e mundur në realizimin e këtyre synimeve, edhe përmes bashkëpunimit me institucionet e pavarura të Republikës Kosovës, me Selinë Ferizaj, po edhe përmes bashkëpunimit me shoqërinë civile dhe me mediat, si edhe me qytetarët, në identifikimin e gjitha mundësive për avancimin e sundimit të ligjit. Ne edhe përmes kontakteve të drejtë për drejta, po edhe përmes organizimeve të formacionit të Këshillit Komunal për Sigurinë Bashkësi, kemi arritur që të trajtojmë tema me interes që shkojnë në drejtim të bashkëpunimit në dobi të avancimit të sundimit të ligjit. Misioni Inspektoratit Policor të Kosovës është që përmes ushtrimit të veprimtarisë së tij të siguroj një shërbim policor të përgjithshëm, demokratik dhe transparent në përputhje me legjislacionin e fuqi dhe standardet e kërkuara. Ky institucion bën parandalimin, zbulimin, dokumentimin dhe hetimin e veprave penale të kryera nga punonjësit e policisë së Kosovës pa dallim grade dhe pozite gjatë ushtrimit të detyrës së tyre.